Romeo dhe Julieta është filmi dokumentar i autorit Stefan Çapaliku, i cili u shfaq pas ditën e së hënës edhe në qytetin e Korçës për publikun ardhashës korçar në sallën e Muzeut Kombëtar të Arsimit. Filmi sjell në fokus problemet e komunitetit rom dhe egjiptian në vendin tonë. Autori dhe regjizori i filmit, dramaturgu i njohur Stefan Çapaliku, tregon se qëllimi i filmit dokumentar është të zgjojë vëmendjen e shoqërisë për problemet me të cilat përballen sot romët dhe egjiptianët. Filmi merret me jetën e komunitetit egjiptian, me origjinë egjiptiane dhe rome në qytetin e Shkodrës. Por problemet që ai tenton të përcjell nuk janë vetëm të qytetit Shkodrës, janë të gjithë komunitetit që jetë romë dhe egjiptian që jetë anë e Shqipërisë. Mesazhi i filmit ka të bëjë me një, unë shpesh e përsëris dhe kam dëshirë t'ju acitoj një thënie të Papa John Palit II që thotë, nërkohë që rrim duke mallkuar errësirën, le të nezim një qiri. Dhe në qovë se gjithë e cili prej nesh nez një qiri për të pa ma mirë. Jetën e këtyre njerëzve është krejt e natyrshme se duke pa ma mirë, do i njohi ma mirë edhe do i kuptoj ma mirë. Ngjarjet e filmit zhvillohen në qytetin verior të Shkodrës dhe protagonist në film janë romët dhe egjiptianët të cilët jetojnë në dy lagje të vjetra të Shkodrës që ndahen nga lumi Bun. Duke i krahasuar banorët egjiptian dhe rom me dy fiset në Veron që janë në konflikt me njëri tjetrin, Montag dhe Capulet, autori në 30 minutat e filmit kërkon të tregoj se sikundër tragjedia shekspiriane, edhe në këtë film, këto dy komunitete nuk kanë pasur marrëdhënie miqësore me njëri tjetrin për shkaqe historike dhe kulturore.